Miqtë e Top Channel, mirë dita, mirë se vini në Shqipëria Live, pamjet që ndoj që ta saj përplasi i përkasin pikërisht të majt të këti viti, aty ku video u bë virale e dukej Eli Azaria së bashku me babajnë e saj në një konflikt me princin Leka. Ditën e djeshme, lajmet edhe njëherë duket se kanë bërë gjiron e rjetit se i takon një vendimi të marë për të tre personat e videos ku akuzat nuk është se kanë munguar që nga akti i kryere deri tek mënyra se kush ishte personi i cili shpërndau videon. Megjithatë, Prokuroria e Tiranës ka paraqitur pretencën për përplasjen mes princit Leka i dytë Gjergj Zaharis dhe Elia Zaharis, aty ku konkretisht është kërkuar dënime të ndryshme, por të marrim me radhë. Për princ Lekën është kërkuar dënimi 1 vit e 6 muaj burg me propozimin që dënimi të konvertohet në shërbim prove nga gjykata e Tiranës. Gjithashtu është kërkuar 1 vit burg për Gjergj Zaharin, babain e Elia Zaharias, dhe për vetë Elian prokuroria ka kërkuar 6 muaj burg gjithashtu të konvertuar në shërbim prove. Seancën e radhës, ku do të shpallet vendimi përfundimtar, do të jetë data 13 dhjetor, është kjo data e përcaktuar. Megjithatë, për të diskutuar për mënyrën se si është marrë ky vendim, se si do të bëhet, po themi, ndarja e pasurisë për cilën është diskutuar shumë, por mbi të gjitha kush del më i prekur nga e gjithë kjo situatë dhe se çfarë ka ndodhur gjatë këtyre muajve nga marsi e deri tani që flasim në çiftin ose ish çiftin, nëse konsiderojmë kështu princ Lekën e dytë dhe Eliazarian, un kam në studio zonjën Murat Bashën fillimisht. Tani me të e kam Murat Bashën në një lidhje direkte në Skype. Murat, të përshëndes, faleminderit për kohën. Ju përshëndes dhe un, faleminderit ju. Dhe siç e nisa, jam në studio me avokate Nexhi Beqiri, faleminderit shumë. Faleminderit. Tuaj kam në studio gjithashtu dhe Andi Labutin, gazetar, por ish fotograf i oborit mbretëror. Faleminderit Andi për kohën. Faleminderit juve. Do më lejoni tanis fillimisht me avokaten e më pas do ta shtrim bisedën për të kuptuar edhe mënyrën se si do të procedojnë palët. Zonja Beqiri, fillimisht, është ky një vendim i duhur në gjykimin tuaj? Para njerë me qëfar dim deri tani dhe nga seansa e fundit gjysore, prokuria ka paraqitur pretencën e vetë duke kërkuar që të njihen si fajtor, do më thonë për qëfar ato kanë kryer në mars të këti viti, për dhunën e ushtruar në kuadrin e nenit 130 të kodit penal që ka të bëj me dhunën në familje. Dhe me sa ga jemi të njohur, ashtu si që u njofe dhe publiku në përmjet jush, apo si them gjithë dëgjuesit, janë, si të është propozuar, që një vit e gjys, një vit dhe 6 muaj, pra të tre, janë, si të është, deri tani të akuzuar për dhunë në familje. Por naturisht që nuk do të bëhet ajo me burg, po është me shërbim prove. Tani, nga i gjithë kjo histori, qëfar doli, ose pse ndodhi, qëfar doli dhe qëfar pritet përfundimisht. Qëfar? Naturisht që ka qenë një konflikt. Unë më zhënë rasti dikur e të japë mendimin tim, do më të ka që një konflikt që është bazuar jo thjesht në situash në keqardhen për humbjen e dashurisë të njërit apo tjetrit, kur bëhet fjalë për çiftin, do më thënë Leka Zogu i parë dhe do më thënë Elia Zaharia, por interesi ekonomik material ka qenë pikërisht ai që ka quar që konflikti ta agravoi deri në ngjarjen e fundit, kurse pala e interesuar për ta publikuar ato në rrjetet sociale që bëri si thua edhe një bum të madh, edhe që mori aq shumë vëmendje, ka qenë pala interesuar natyrisht që ka qenë Leka Zogu, sepse ka qenë si thua në një pozitë të vështirë, ka qenë pallati mbretëror, ka qenë në një pozitë të vështirë për të vërtetuar se ka një konflikt të mundshëm dhe sido që të shkonte puna, domethënë kishte një provë për të provuar sepse janë në konflikt. Avokate, dëmtimi imazhi pallatit mbretëror? Nga një pikpamje ishte dëmtimi imazhi dhe i pallatit mbretëror, po dhe i vetë mamas së vajzës dhe i familjes së saj. Se në fund fundit ne dim shumë mirë, sepse jemi njerëz që në një konflikt, Gjelinës, po, në rast. Në një konflikt kur gjakrat ndezen, ndonjëherë i ka përzejnë kufit e normale, se ndoshta veprimet e dhunshme shtohen, po dhe fyerjet edhe fjalori i përdorur nuk është ai sikur jeni në kushte normale. Kështu që çesi thua është një dëm, si thua i vet personi personalitetit të tyre, i vetë reputacioni që kanë patur ata tek gjithë adhuruesit e tyre, po mbi të gjitha familjarët e tyre, për vetë jetën e tyre dhe për fëmijën që është në këtë mes. Kështu që ishte një dëm i madh. Por ama ndonjëherë kur ai qumshi vlon derdhet, atëherë nuk e çfarë i bën. Domethënë ai gjë ndodhi. Mbasi ndodhi ajo gjë, kush fitoi dhe kush humbi? Do dalim atje, por çfarë do të thotë për Shqipërinë që ka një princ të dënuar? Unë ato do thoja që në fillim që nuk fitoj asë njëri nga kjo histori. Në më thonë të tre palët janë do të shpallën të dënuar.
sepse domethënë më merr mendja që deri tani gjithsa prokuroria domethënë e ka hetuar dhe mendon se ka patur dhunë në familje, ata më merr mendja do shpallen të përgjithshëm për çfarë kanë bërë. Dhe kjo është një gjë e rëndë, po të dalin të pafajshëm është një kryevepër, por nuk e di a gjykata do më vendosi një gjë të tillë. Por kërkesa prokurorisë Tiranës ka qenë e tillë. Kërkesa është e tillë. Kështu që ata dalin të humbur. Dalin të humbur jo thjesht për reputacionin, por dhe sido që tjetë, edhe trashëgimtarja e tyre një ditë do ta mendoj që prindrit janë dënuar për një arsye që ka të bëjë pikërisht me marrëdhënien e tyre për një konflikt të brendshëm familjar. Dhe tjetra, nëse do dikush nga ato që të paraqisë kandidaturën për deputet në Kuvendin e Shqipërisë, i kap ligji dhe kriminalizimi, domethënë që nuk mund të jenë, por mbi të gjitha, domethënë mundet si thua janë të vrarë shpirtërisht dhe ashtu do të jenë që mbajnë mbi kurisë një dënim penal që nuk është e lehtë. E pra tani si profesioniste e fushës, se këtë dua të të pyes, pastaj do pyes edhe të ftuarit e tjerë. Më thuaj, janë gjykuar, megjithëse gjykimi ende nuk ka ardhur, por hetimi dhe kërkesa prokurorisë të tjerë me radhë si procedura janë ndjekur njësoj si për një qytetar të thjeshtë apo ka pasur një lloj sjelljeje apo kemi ne ligje posaçme për familje mbretërore apo për nivele të këtij lloji. Fakti që ata po, domethënë prokuroria kërkon që të dënohen penalisht, do thotë që janë trajtuar si gjithë qytetarët e tjerë të Republikës së Shqipërisë. Si të gjithë? Nuk kanë, si gjithë tjerët. Për dhunë familje është ligji që parashikon, domethënë deri në 3 vjet, kur ka një dhunë psikologjike, dhunë verbale e tjerë, nëse ka pasoja, domethënë si thua, dhunë fizike deri në 4 vjet dhe nëse është një rast i përsëritur deri në 5 vjet. Pra është trajtuar si gjithë të tjerët.